Të nderuar të rishikues për shëndet, juftoj të ndisht një edicionin informativ në radio televizionin Adrianet. Një shëtitje në bregdet në një fundjavë me djel, është alternativa më e pëlqyer për shumë njerëz. Sot në plajin e Durësit, të shumë të ishin njerëzit që kishin dalë për të kaluar në natyrë kohën e tyre të lirë, duke përfituar edhe nga moti i mirë. Bregdeti i Durësit mbetet zgjedhja e parë dhe për vizitorët e shumë nga Kosova po Maqedonia, ardhin e të cilve ka ndihmuar edhe rruga që ka shkurtuar ndjeshëm distancat. Bregdeti me madhështinë që ka falur natyra fton gjithnjë më tepër të apasionuarit pas shëtitjeve të lira buzdetit. Edhe në këtë të diel, të shumët ishin ata të cilët duke shfrytzuar këtë ditë pushimi me një motë ngrohtë dhe me diell, kanë preferuar të kalojnë një pjesë të kohës së tyre në relaksin që t'jep shëtitje buzdetit. Atë keni dalë sot shëtitje buzdetit në këtë të diel me një motë të shkëlqyeshme. Dita shumë e bukur, moti sa vjen edhe po rregullohet. Xhiro apo është shumë e mirë, edhe na pëlqen kjo shëtitje se lëvizim çik. I frekuentoni shpesh shëtitje të tilla? Patjetër. Çdo mëngjes në orën 7-8, edhe mbas ditëve në orën 5-6. Si u duket bregdeti i Durrës? Mirë, ka nevojë akoma për rregullime, po nuk është keq. Ka nevojë për. Shumë bukur, shumë bukur. Tash bukur. Na jemi prej Kosovës, prej Prishtinës, sot kemi ardhur, shumë bukur. Shumë bukur ja kalu. Hera parë që vim? Jo, shumë herë vim. Vim që disa herë. Kjo është periudha më e mirë me përshtatje? Po, shumë e mirë. Sot bashkë është koha mirë. Super. Klima e mirë, kënaqemi. E frekuentoni shpesh shëtitje të tilla? Po. Kur është diell dalim. Ne jemi ardhur prej Kosovës, prom, edhe shfrytëzojmë weekendet për me dal pak. Me po, është atraksion për neve, kështu. I frekuentoni shpesh të tilla shëtitje? Valla, zakonisht çdo 2 javë, 3 javë, po. Si ju duket bregdeti i Durrësit? Është i bukur, i mirë është. Po me gjithse ka nevoj për pastërti dhe qka, po këto palatët e bukura, hotelet e bukura. Ditë e bukur, ta mamë ditë pravera, ndjenë këna i si njeri në një ditë të tilë, ajer e pasër, kushtet mirë atmosferike, ndjenë një loj frimarja, një loj qlirimi në këtë ditë bukur. Prekontoni shpesh shëtitjet buzdetit? Po dhe se qdo ditë. Dursa këtë vjetër jemi, e njofim plazhin që nga vitet 60 ca. Pra i frekuentoni shpesh të tilla shëtitje? Po për ditë pothuajse. Kalojmë shëtitje këtu e kthemi në Durrës. Sa të shëndetshme janë? Të shëndetshme? Ajri freskët, i pastër. Po ambienti vetëm na lën shumë për të dëshiruar. Nuk është në lartësinë e duhur. Si i vetmi plazh që duhet ishte në nivele standarde botëror është u fundit këtu në Shqipëri. Shumë qetësuese, duke qenë se jemi edhe studente dhe për ne është shumë e lodhshme shkojnë në shkollë çdo ditë, në fund javë, dhe është e nevojshme të bësh një shëtitje. Si u duket bregdeti i Durrësit? Them drejtën jo dhe shumë e kënaqur nga këto mbeturinat dhe era që vjen, po mendoj se do bëhet më mirë duke ardhur vera. Pavarësisht alternativave dhe mundësive të shumta që ofron Durrësi në ditë të tilla, frekuentimi i bregdetit mbetet alternativa kryesore, jo vetëm për vendasit, por dhe shumë shqiptar të ardhur nga trevat shqipfolse në Kosovë, Maqedoni dhe Malzi, për të cilët Durrësi mbetet zgjedhja e tyre e parë. Megjithatë, pavarësisht ekzistencës së plazhit, qyteti i Durrësit gjithnjë më tepër është kthyer në një qendër urbane, ku hapësirat publike për moshën e tretë janë duke u zhdukur plotësisht. Në këto javë të para të pranverës, të moshuarit gjenë qetësi vetëm për gjatë bregdetit, por nuk është larg dita që edhe një shëtitje buzdeti do tjetë praktikisht e pamundur. Afrimi i verës bën që i gjithë plazhit të blokohet nga subjektet private dhe të moshuarit mbeten përsëri të braktisur rrugëve. Ambientet të sajuara për të kaluar kohën e lirë. Janë këto kushtet që i kanë mbetur moshës së tretë në lagjen 13 plazh për të kaluar orët e mëngjesit. Të ulur në përbloqe apo sende të tjera të improvizuara si stole, këta pensionist luajnë domino. Të pyetur nga televizioni Adrianet, disa prej tyre thonë që për momentin janë të kënaqur, pasi gjatë periudhës së sezonit turistik, rëra zaptohet nga shezlonët dhe ata janë të detyruar të qëndrojnë në rrugë mes pluhurit dhe vapës. Po kalojmë kohën e lirë. Ky është i vetmi ambient që keni këtu në plazh? Këtu bëre qavezhëm. Po kur vendosen shezlonat, ku shkoni, ku qëndroni? Atëherë dalim, kjo është pallata një me te, njëra me, me shta, si që thotë në shkërtirë. Domino lëmë.
Çfarë bëjmë? Ktu që këtu e kaloni kohën e lirë? Ktu, ktu. Nuk keni ambient të tjera? Ja. Po kishim ne nuk. Ky është, ky është, ky është gjithdani ska, edhe ato pleqë mlidhen vin këtu. Sa ne sa këtë ska vend. Në dimër shkojmë anë në përqorë si që shmudhe mlidhen në për palatet. Po kur vendosen shezlonat të mbregdet, ku shkone? Shkojmë plash, lajmi, ose zim në i qosha ne. Këtë veme, edhe tu kur vendosat je, i blokojnë ta qifuzat që e kërë nërë plashisat, që punojnë privat, s'ka asë zvele, e zëtë pako parësat. Këta pensionis nuk kërkojnë asgjë më tepër, verse një ambient ku të kalojnë orët e mëngjesit apo të pasdites. E meriton dhe kjo moshe tre të shpërblet për vitet me vuajtje që ka kaluar, të paktën me një vënd, ku mos të kenë kontakt me shiun, erën apo djelin. Sa i përket si përfaqës të tereneve sportive, Durrësi rënditë ndër qytetet më të privilegjuara në vënd, për kjo nuk do të thotë se ato janë të gjitha të përdorshme, për kundras, gjëndi atyre është krejtësisht amortizuar, zona për rrëdhë stadiumit Niko Dovana në Durrës, në të katër anët e ti ofronë apsira të mjaftueshme për zhvillimin aktiviteteve sportive. Me gjitha të, ato apsira janë lënë arrez dhe pas një loj investimi, duke bërë që dhe a pasuri publike që kam betur të mos vjetë në shërbim të publikut. Lënja në harres dhe degradimi i tereneve sportive në Durrës edhe më parë kanë qenë pjesë e kronikave tona, por për fat keq asgjë nuk ka lëvizur për mirë në këtë rast. Pamjet në ekranin përkasin tereneve pranë stadiumit Niko Dovana. Siç dhe shihet, imazhi që ofrohet nuk ka nevojë për shumë komente. Duhet thënë se Durrësi për nga sipërfaqja e tereneve sportive të disponueshme renditet ndër qytetet e privilegjuara në vend. Por ajo që mbetet prej kohësh shqetësim është shfrytëzimi maksimal i tyre në dobi të zhvillimit të fizikulturës dhe sportit. Mbështetja më e madhe që mund të jepet sportit në përgjithësi është investimi në infrastrukturën e tereneve sportive, nga ku më pas buron zhvillimi dhe progresi në sport. Kjo pasi në mungesë të një infrastrukture të zhvilluar, sporti do ta ketë mjaft të vështirë rritjen cilësore. Aktualisht vetëm terrenet sportive në Durrës që përmbushin tërësisht parametrat e duhur të një futbolli modern janë aneksi qendror, si dhe dy fushat përballë tribunës qendrore të stadiumit Niko Dovana, ku stërviten kryesisht grupmoshat më të vogla. Ndërkohë pjesa tjetër e terreneve lë shumë për të dëshiruar sa i përket cilësisë që kërkohet. Si çdo të diel edhe sot besimtarët e Krishterë janë drejtuar kishave të qytetit, ku kanë marrë pjesë në meshat e zhvilluara. Sot besimtarët ortodoks kanë hyrë në të dielën e 5 të periudhës së kreshmës, kohë kur njeriu shton sakrificat dhe lutjet e tij në emër të Krishtit. Njëkohësisht, ata kanë kujtuar edhe veprën e paharruar të Shën Marisë së Egjiptit. Ndërkohë, besimtarët katolik, teksa dita e madhe e Pashkëve afrohet, kanë kremtuar të dielën e larit, duke kujtuar njëkohësisht edhe mundime dhe lutit e Krishtit për shpëtimin e njerëzve. Të dielën e 5 të kreshmëve, besimtarët e Krishterë ortodoks kujtojnë Shën Marinë e Egjiptit. Ajo lindi dhe jetoi në shekullin e 6. Kisha e sjell këtë shenjtore oshënare në kohën e kreshmës, për të na treguar shembullin e një gruaje mëkatare e cila u shenjtërua. Të dielën e kaluar, kujtuam një shenjtor burr, ndërsa këtë të dielë një shenjtore grua, për të na treguar se mundësin për shenjtërim kanë të dy gjinit. Shembulli i Shën Maria Egjiptianes na tregon se ngjarjet e ndryshme të jetës, me pak vëmendje, mund të kthehen në momente kur njeriu kupton raportin e tij me Perëndin dhe me njerëzit e tjerë. E gjendur brenda mëkatit, e cila për Marinë ishte diçka e zakonshme, ajo merr vendim të shkojë me anije nga Aleksandria në Jeruzalem, pasi pa që shumë të krishterë po udhëtonin nga Aleksandria për të marrë pjesë në fesën e lartësimit të kryqit. Ky vendim erdhi si pasojë ndikimit të jashtëm dhe nevojës së brendshme të saj. Në këtë udhëtim, Shën Maria do të gjej veten e saj. Kurioziteti për të parë kryqin e Krishtit e nxiti të hynte në kishë, por një fuqi e pakuptueshme e ndalonte. Pas disa tentativave, ajo sëmbrapse duke kërkuar shkakun pse nuk mund të hynte në tempull. Pas shumë lutjesh në oborrin e kishës, ajo arrin të hyjë brenda dhe të shikoj kryqin, në të cilin u kryqëzua Zoti Jezu Krisht. Pikërisht, përballja me kryqin, me fuqinë e tij, me simbolin e sakrificës dhe dashurisë, e nxisin të marrë vendime radikale të rëndësishme për jetën e saj. E gjendur midis dy ndjesive, të dëshpërimit nga njëra anë për gjendjen e saj mëkatare dhe të gëzimit që përjetoi kur pa fuqinë e kryqit,
ajo i drejtohet të tërë shenjtës Mari, nënës së Zotit Krisht, për t'ja dedikuar veten e saj pastrimit dhe përparimit shpirtëror. Dhe ku mund t'a bënte më mirë se sa në shkretë të tirë? Ajo shkoj dhe jetoj në shkretë të tirë plot 27 vjetë, në një jetë plot vuajtje mundime, ku përballë saj ishte vetëm Perëndia dhe asnjë njeri tjetër. Kështu, në 47 vjetë, Shenëmëria përjetoj marrëdhënien e saj me Perëndin. Ajo na tregoj se mëkati gjendet thellë brenda njeriu dhe kërkohet përpjekje, mund dhe sakrificë për shpëtimin nga ai dhe për të jetuar me Perëndin. Ndërkohë, besimtarët e krishterë katolik gjenden vetëm një javë larg fesës së tyre të madhe të Pashkëve. Ata kanë kremtuar sot të dielën e larit, e cila ndryshe njetë dhe si e diela e luleve. Liturgjia ynore e kësaj të diele përkujton hyrjen solemne të birit të Zotit Jezu Krishtit në Jeruzalem dhe historikun e mundimeve të ti. Besimtarve u kërkohet që të jetojnë pikërisht sipas shëmbulltyrës së Krishtit, i cili nga kryqi kërkoi nga Zoti falje për ata që po e vrisnin. Njëkohësisht, kjo e diel është edhe hyrja në javën e madhe të shenjtë të Pashkëve, duke kremtuar misteret themelore të fesë krishtere, kremtimin e mundimeve, të vdekjes mbi kryq dhe të ngjalljes së Jezu Krishtit, shpëtimtarit të njerëzimit. E gjithë kjo javë i dedikohet pritjes së Pashkëve. Në tre ditët e para të saj, liturgjia ofron mundësinë e meditimit mbi figurën e Krishtit, duke qenë pjesë e dy skenave të mëdha. E para ajo e gëzimit, që është hyrja e Jezusit në Jeruzalem, i brohoritur si mbreti një turme entuziaste, ndërsa tjetra ajo e dhimbjes, që është tregimi i mundimeve të Zotit, një herësh edhe një thesari madhe i paharrueshëm. Ditët e fundit të jetës së Jezu Krishtit vënë duke dashurinë pakufishme të tij për njerëzit, dhe i gjithë devocioni i besimtarve katolik në këto ditë, pas kësaj të diele, shërben për lutje dhe për ulje, për shpëtim përmes dorëzimit e Krishtit. Partia Demokratike ka zhvilluar sot protestën e rallës në qytetin e Kuksit, duke denoncuar qeverisin e korruptuar dhe duke kërkuar largimin e krye parlamentarit Ilir Meta. Në fjallën e ti, kryetari Partisë Demokratike Lulzim Basha akuzoi qeverin dhe konkretisht dyshen Rama Meta, që si pas ti, janë duke e quar vëndin çdo ditë më shumë drejt greminës. Dyshja Rama Meta dhe takimi i tyre janë zhytur në një korrupsion të shfrenuar, qindra milion euro po ndajnë ata me klientelën dhe miqtë e tyre, teksa ju dhe qytetarët në të gjithë vendin janë në kufit e mbjetesës, tha Basha. Dyshja Rama Meta dhe takimi tyre janë zhytur në një korrupsion të shfrenuar, në një gardë eshme, kush të kap më shumë tendera, përfitime, privatizime, koncesione, qindra miliona euro po ndajnë me klientelën, me miqtë e tyre, teksa ju dhe qytetarët gjithë vendin janë kufit e mbjetesës. A nuk është ky model prezente edhe këtu në Kukës me kryetarin ikje të Bashkisë Kuksit? Pasi abuzoi me fondet dhe me administrimin e qytetit, gjeti kështre të klësëia Ilir Metës. Bashkiaku juaj në ikje e kuptoi mirë se jo vetëm demokratët, jo vetëm e demokratët, por dhe me kuksianët e ndeshëm dhe fisnik i kishte të ndara rrugët, sepse demokratët dhe kuksianët nuk mund përfaqësohen kurrë me një Ilir Meta që quhet Hasan. Këshilli për rregulloren, mandatet dhe imunitetin i Kuvendit të Shqipërisë merr sot në shqyrtim kërkesën e prokurorisë së përgjithshme për dhënien e autorizimit për arrestimin e deputetit Mark Froku. Kërkesa e prokurorisë së përgjithshme u drejtua Kuvendit, bazuar në një kërkesë të autoriteteve belge për arrestimin e shtetasit Mark Froku, pasi akuzohet për një vrasje në Belgjikë, vrasje kjo e ndodhur në vitin 1999. Brenda pak ditëve, Këshilli për rregulloren, mandatet dhe imunitetin i Kuvendit të Shqipërisë do duhet të dërgojë për në seancë plenare një kërkesë të dytë të prokurorisë së përgjithshme për dhënien e autorizimit për arrestimin e deputetit Mark Froku. Por kësaj radhe, arsyeja e kërkesës është krejt tjetër. Në adresë të prokurorisë së përgjithshme ka mbërritur një kërkesë nga Belgjika për arrestimin e shtetasit Mark Froku, pasi ai dyshohet të jetë pjesë e një vrasje të ndodhur në vitin 1999.
Sipas dokumentacionit shoqëruese që prokuroria e përgjithshme i ka dorëzuar kuvendit, deputeti i mazhorancës Mark Froko është dënuar në mungesë në Belgjik për rolin e tij në vrasjen e vitit 1999. Mediat belge raportojnë se Froku ishte larguar nga Belgjika pasi kishte fituar lirinë e përkohshme teksa priste që çështja të rigjykohej në apel. Mungesa e tij ka bërë që autoritetet belge të lëshojnë një urdhër arresti ndërkombëtar, gjë që solli edhe përfshirjen e prokurorisë përgjithshme në këtë histori. Këshilli për rregulloren mandatet dhe imunitetin i kuvendit të Shqipërisë është thirrur sot për të diskutuar mbi këtë çështje. Pavarësisht kësaj, do të jetë seanca e ardhshme plenare ajo që do të vendosë mbi dhënien e autorizimit për të arrestuar për së dyti deputetin Mark Froku, tashmë për llogaritë të drejtësisë belge. Banorët e fshatit Dushaj në zonën e Pulqizës kanë protestuar duke bllokuar rrugën në drejtim të kodrës së Danit. Prej dekadash, rruga është lënë plotësisht në arrez dhe është bërë sot thuajse pakalueshme. Amortizimi i rrugës ka sjellë izolimin e banorëve, duke sjellë edhe reagimin e tyre ekstrem. Për problemin me të cilin përballen, ata nuk kanë gjetur zgjidhje as tek Këshilli i Qarkut, i cili administron rrugën, dhe as tek deputeti i zonës. Dita njënte ka përkuar me një protest të banorve të fshatit Kodra e Danit dhe Dushe të fush Pulqizës për gjëndjen e mjerueshme të rrugës automobilistike të këtij fshati. Kështu, 10 banor dhe drejtues mjetës që frekuentojnë këtë rrugë, aty rreth orës 10:00, kanë blokuar në mënyrë simbolike hyrjen e kësaj rruge. Qëllimi i kësaj proteste është se ka 20 vjet këtu sa është vënë dorë rrugën e Kodrës Danit. Këtu janë bën rrugës me hesë prerat punume. Që në ndorë, e këtej, që në trepuntorë në mirëmajtis rruga jonë varet në qarkë, edhe në ato i ka hek qarku, nuk dim se, shkëm ke komuna, thot shkoni në qarkë, në qarkë zdim ka të sna prajt asni, nuk dim asë i lojë gjojët, është jemi bon që dvim, shkëm punëm të atorë nga lirit, vitë punëm në njade. Nuk kërkëm një gjatë makë kështë dhe shfarë, nuk kërkëm shtrojët rrugat, pak të me shabarë, se me betosat u e bokusht. Po të pak do me zhavart në shtrot, në mushën gropat, duke fillu prej këtu, del kretë ka tonë dushe. Nuk hezo shkatrun masina, do të dëmtonë kretësisht. Të dim për nërë për tjë sponë, se këto të lojnë për rrugë farë, këto doshi Froku, doshi Froku, këta din. Për poblit nuk me në njësja rrugët. Si pas banorëve protestues, një gjëndje tjile kësaj rrugë vion për vitesh, kemi ankuar në komunë dhe nga kanë thënë se mirëmbajtja e rrugës bëhet nga ndërmarja e rrugëve rurale Bulqiz në varësi të këshillit të qarku Dibër, nërsa drejtuesi kësaj ndërmarje është prehur se prej ditësh ndërmarja ka mbetur pa punëtor në organik, ndërkohë që edhe drejtori dhe zyrtarët e saj paguhen regullisht, thonë banorët protestues. Durimi jon ka sosur, nëse nuk jo do të ketë reagim, ne edhe të përshkallëzojmë protestat deri në bllokimin e rrugës nacionale Bulqiz-Shupenc. Protestuesit kanë vërejtje edhe për deputetin Shkëlqim Cani, që si pas tyre, pas i ka marrë votën, nuk e ka vënë ujë në zjarë për problemet e tyre. Shkëlqim Cani e ma kodët dhe tyre. Pse, ne ka dhënë shumë perspektiva, shumë ne ka gënje. E në lovin, pa ne nuk kemi shpesë më ta se atë jenë të vranjë një qëtën. Ne kemi marrë si kompë. Pse s'me nëvej për ne? A dresh votën e? Unë njën vetit i 5 majtë i vota, qëtë se këta dhe njën këtë rrugë, për ime nuk kanë votë. Këta maforitit të këtë këtë mandajtë, rrugën kryesore, dhe unë i pajqem që dhe 5 burë, pësa unë nuk unë gale. Thamë, shkallu ma qinë ti. Ah, majsi, po da u për ne, pëse me në për ne? I këm vëzit, i këm fmit, nga liri, dhe vinë të punën këtu, pa që i marin. Së dhe zdija, i marin, veli loqë, i marin këtë paret. Pas i mund, haqë me mund, të verifikoj unë, i marin paret. Po kua jetem. Zyrtarët e komunës Fush Bulqiz thonë se janë të mirë informuar me gjëndjen skandaloze të kësaj rruge dhe se për kundrejt ankesave të tyre, gjëndja e kësaj rruge nuk ka njohur as një përmisim. Revista e Mathja, një botim letraro-artistik i komunitetit të intelektualve Matian, ka zhvilluar takimin e saj vjetor të gjithë bashkëpunëtorve, ku edhe janë ndarë çmimet Penda Budi për shkrimet më të mira të vitit të kaluar. Revista e Mathja, organi shoqatës historike kulturore Dilaver Kurti në Mat,
nisi si një botim lokal në vitin 2007, për të shndëruar sot në një nga revistat më të mira letrare edhe në rafsh kombëtar. Ditën e shtunë në ambientet e Muzeut Historik Matu zhvillua takimi vjetor me bashkëpunëtorët, dashamirët dhe lexuesit e revistës së Mathja Penda Budi 2014. Takimin e hapi kryetari i Shoqatës Historike Kulturore Dilaver Kurti Mat, një herazi dhe drejtuesi i revistës së Mathja Artan Kurti. Gjatë tyre viteve shpërndam njohuri dhe informacion duke bërë shumë miq dhe duke përfituar respektin e tyre. Por puna e revistës nuk është merit vetëm e grupit botues. Revista ka fituar për masa mbar kombëtare të njohjes së saj, fal bashkëpunimeve me studiues, gjurmues, krahinor apo lokal, deri në sferat akademike, duke i dhënë karakterin e një botimi serioz, gati unik e të veçantë në shkallë kombëtare. Më pas u bë prezantimi i librit Mitologjia Skënderiane e gjurmuesit dhe studiuesit Dhosi Liperi, rreth të cilit referuan studiuesit Ilirian Gjika dhe Behar Gjoka. Por ky aktivitet i përvitshëm nuk do të ishte realizuar pa mbështetjen e Bashkisë Burrell e në veçanti të kryetares së saj Adelina Farici, e cila pasi përshëndeti takimin vlersoi me titullin e mirënjohjes studiuesin Dhosi Liperi. Ndjem krenare që mozaiku i cili do përshkruan historinë, kulturën e Matit, po fillon të plotësohet me gjithë elementët. Sepse një mozaik sikur vetëm një element të mungojë, nuk është i kompletuar. Dhe ne këtë po bëjmë. Revista e Mathja tani nuk është më thjesht një revistë. Nëse do të njohësh Matin, kulturën e Matit, historinë e Matit, ne rekomandojmë revistën e Mathja. Më pas u shpërnda në mënyrë ceremoniale e trofet Penda Budi 2014 për shkrimet dhe krijimet letrare të botuara në revistën e Mathja për historianin dhe studiuesin Sefer Duka, shkrimtarin dhe studiuesin Mevlut Buci, gazetarin dhe studiuesin Gjergj Marku. Oratorët konkluduan edhe njëherë se revista e Mathja është dhe mbetet një reviste pa përlyer me politikën, por që arkivon dhe publikon materiale dhe fakte shkencore shumë të vlefshme për historinë dhe kulturën e Matit dhe për matianët. Gjimnazi Konstantin Kristoforidhi në Elbasan ka arritur një marrëveshje binjakëzimi me një shkollë të mesme në Virgjinia të Shteteve të Bashkuara. Me këtë rast, gjimnazistët Elbasanas kanë mirëpritur dhe një grup nxënësish dhe mësuesish nga Shtetet e Bashkuara, me të cilët kanë ndarë dhe shkëmbyer eksperienca të ndryshme. Shkolla e mesme në Elbasan Konstantin Kristoforidhi është binjakëzuar me shkollën e Virgjinias së Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Për të konkretizuar bashkëpunimin ishin të pranishëm në Elbasan drejtues të institucionit arsimor në Amerikë dhe gjimnazistë të saj. Përfaqësues të shkollës së Virgjinias panë nga afër mjediset e gjimnazit, ndërsa bashkëbiseduan me bashkëmoshatarët dhe stafin mësimor të Konstantin Kristoforidhit. Për drejtorën e shkollës Agjere Jaupi, binjakëzimi midis dy shkollave është një ngjarje pozitive, pasi krijon mundësi të rive të shkëmbejnë eksperiencat me bashkëmoshatarët e tyre jashtë kufirit dhe të impenjohen me projekte serioze, çka do të mundëson të mbajtin larg nga veset negative të moshës së adoleshencës. Jaupi shpreh se shkolla Konstantin Kristoforidhi ka në fokus të tjera bashkëpunime në ditët në vijim. Shkolla jonë, që në fillim të vitit, në planifikimin e saj, ka paramenduar që gjimnazi Konstantin Kristoforidhi të ketë edhe lidhje bashkëveprimi, binjakëzimi me gjimnaze brenda vendit dhe jashtë vendit. Sot ne kemi takimin e parë me një ndër gjimnazet e shtetit të Virgjinias në Amerikë, ku të pranishëm kemi drejtorin administrativ të shkollës së mesme të Virgjinias, si dhe 3-4 adoleshent të kësaj shkolle. Sot është një takim miqësor, ndërmjet mësuesish dhe nxënësish, ku do të krijohen lidhje miqësore ndërmjet nxënësve të shkollës sonë dhe shkollës së Virgjinias. Pas vizitës së përfaqësuesve të shkollës Virgjinia në Elbasan, do t'i takoj kësaj të fundit të kthyer reston e vizitës në Amerikë. Nëpërmjet aktiviteteve dhe bashkëpunimeve të tilla, krijohen mundësi të promovimit të vlerave që disponojnë institucionet arsimore. Kalojmë tani te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni i rajonit të Puljes në Itali.
Zbulimi pak javë më parë një sasi amianti e deposituar në një zonë periferike të barit, ka detyruar autoritetet të nisin edhe verifikimet për të zbuluar nivelin e ndotis së shkaktuar. Amianti ishte depozituar në një thellësi prej 2 metrash, duke sjellë rrezikun e kontaminimit të ujrave nëntokësor. Ndërkohë, vazhdojnë edhe hetimet për zbulimin e personave apo subjekteve që kanë depozituar sasinë e amiantit në kundërshtim me standardet e përcaktuara ligjore. Autoritetet e mbrojtjes së mjedisit dhe shërbimi i policisë pyjore në Pulja të Italisë kanë nisur kontrollin dhe kryerjen e analizave për të verifikuar ndotjen e shkaktuar nga amianti i depozituar në mënyrë të paligjshme në një sipërfaqe prej afër 2 hektarësh në periferi të barit. Amianti, një lëndë kancerogjene deri në vitet 70-80, përdoret gjerësisht në industrinë e ndërtimit të pajisjeve elektroshtëpiake dhe të automjeteve. Për disa kohë tashmë përdorimi i amiantit është ndaluar dhe eliminimi i tij duhet bërë në bazë të standardeve të larta të sigurisë. Por në mjaft vende, veçanërisht në rajonet jugore të Italisë, janë identifikuar edhe depozitime të paligjshme të amiantit. Një depozitim i tillë u zbulua krejt papritur muajin e kaluar gjatë punimeve për të zhvilluar një zonë në periferi të qytetit të Barit. Territori prej afro 2 hektarësh është izoluar, por amianti është zbuluar në një thellësi prej 2 metrash, duke sjellë edhe rrezike të tjera, siç është ai ndotjes së ujrave nëntokësor. Për këtë arsye, institucioneve të ndryshme shëndetësore dhe të mbrojtjes së mjedisit kanë nisur të analizojnë pasojat që mund të kenë ardhur nga amianti i depozituar dhe rreziku i vërtetë që ai mund të sjellë. Pavarësisht se zona nuk është e banuar, autoritetet duan të zbulojnë se deri ku ka mbërritur ndotja, ndërkohë që është duke u punuar edhe për identifikimin e personave apo subjekteve që kanë kryer këtë depozitim të paligjshëm. Komuniteti ndërkombëtar dhe Irani janë fare pranë arritjes së marrëveshjes mbi energjinë bërthamore, por palët ende nuk kanë rënë dakord mbi mënyrën se si të hiqen sanksionet ekonomike ndaj Teheranit. Pala iraniane kërkon që pas nënshkrimit të marrëveshjes, sanksionet të hiqen, ndërkohë që Shtetet e Bashkuara duan një heqje graduale të sanksioneve, me qëllim që Teherani të jetë detyruar të zbatoj kushtet e marrëveshjes. Marrëveshja mbi energjinë bërthamore mes Iranit dhe grupit 5+1 është shumë pranë përfundimit. Këtë zhvillim e kanë bërë të ditur për mediat përfaqësues të ndryshëm në tavolinën e negociatave, por ende nuk është e kaluar pengesa e fundit, ajo e heqjes së sanksioneve ekonomike ndaj Iranit. Bisedimet zhvillohen në Zvicër, ku nga njëra anë është Irani e nga ana tjetër janë Shtetet e Bashkuara, Britania e Madhe, Franca, Gjermania, Rusia dhe Kina. Megjithatë, dy lojtarët kryesorë në fushë janë Irani dhe Shtetet e Bashkuara. Washingtoni ka iniciuar vendosjen e sanksioneve ekonomike ndaj Teheranit për shkak të përpjekjeve të këtij të fundit për prodhimin e bombës bërthamore. Irani e mohon një gjë të tillë duke deklaruar se centralet bërthamore i kanë ndërtuar për qëllime civile, me objektivin për të prodhuar energji elektrike. Pas disa seanca takimesh dhe negociatash, palët gjenden shumë afër marrëveshjes. Gjasat janë që Irani do të vazhdojë të mbajë në punë centralet bërthamore, por do të vendosen nën monitorimin e komunitetit ndërkombëtar. Gërë që mbetet të sanksionet ekonomike, të cilat Irani kërkon që të hiqen në mënyrë të menjëhershme, por Shtetet e Bashkuara dhe aleatët ngurrojnë të bëjnë një lëshim të tillë, pasi kanë frikë se Irani nuk do të respektojë më marrëveshjen. Ministri i Jashtëm iranian Mohammed Javad Zarif ka thënë për mediat se 6 fuqit janë ato që duhet të pranojnë kompromisin, por Washingtoni mbron idenë e heqjes graduale të sanksioneve. Përfaqësuesja e lartë e Bashkimit Evropian për Politikën e Jashtme dhe Sigurinë, Federica Mogherini, duke folur për bisedimet, është shprehur optimiste për një marrëveshje, por theksoi se pengesat, ndonëse të vogla, janë të atilla që mund t'i shtyen përsëri ato. Militantët islamik në Siri kanë marrë kontrollin e qytetit Idlib, i cili mbahet nga forcat qeveritare të presidentit Bashar al-Assad. Observatori Sirian për të drejtat e njeriut ka njoftuar se qyteti u sulmua dhe u mor në kontroll nga militantët e frontit Al-Nusra, grup ekstremist i lidhur ngushtë me Al-Qaida në Siri. Idlibi është qyteti i dytë i madh në Siri që ka rënë në kontrollin e kryengritësve. Fronti Al-Nusra, një organizatë ekstremiste islamike në vendet arabe e cila në disa rajone është lidhur në aleancë me Al-Qaidën, ka sulmuar dhe ka marrë nën kontroll një nga qytetet më të mëdha veri perëndimore siriane, atë të Idlibit, një goditje kjo e fuqishme ndaj presidentit Bashar al-Assad. Idlibi është një qendër e madhe urbane me një popullsi për 165.000 banorësh, i cili tashmë pas qytetit të Rakas kthehet në një tjetër bastion të kalifatit islamik, e kjo dëshmon fuqinë e grupeve ekstremiste në Siri, të cilët kontrollojnë gati gjysmën e vendit.
për më tepër që në Siri, fronti al-Nusra është bashkuar edhe me shtetin islamik. Prej thuaj se 4 vite luftimesh, qyteti Idlibit ishte ruajtur me fanatizëm nga forcat e Asadit, kjo edhe për shkak të pozicionit strategjik në kufi me Turqinë. Por mëngjesin e së dielës, shumica rezidencave qeveritare u pushtua nga militantët armatosur të frontit al-Nusra dhe të shtetit islamik. Kjo situatë kaotike pritet që të krijojë më tepër tensione në rajon. Observatori sirian për të drejtat e njeriu të shpresë se vendi gjendet mes kolapsit dhe vihet e reqartë e përsia ekstremistave. Më shumë se 220.000 njerëz janë vrarë në konfliktin I cili ka nisur që prej marsit të vitit 2011. Edicioni informativ në Radio Televizionin Adrianet përfundon këtu të nderuar teleshikues. Për më tepër mund të drejtojnë edhe faqes sonë në internet adrianet.tv, ku mund të informojnë mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052 901 224. Të nderuar teleshikues, deri në edicionin e ardhshëm, bashkë miru pafshim.